Tipi i dytë i aplikacioneve që quhen Model Driven Apps, tek pjesa teorike, shohim se sa na premton koha që të kemi dhe pak experience në ndërtimin e Model Driven Apps të bazuar në datën e së dhënave, në databankën që krijuam sot, që krijuan preve me Anisën, dhe të shohim se ku ndryshon pak a shumë Model Driven Apps nga Power Apps, nga Canvas Apps që pam në fillim të ditës, dhe ku janë gjashmëritë e Model Driven Apps me Dynamics CRM Apps që ne shohim në module të ndryshme Dynamics, qofshin ato marketing, service, ose sales. Për sa i përket tipeve të ndryshme, ne thamë konkretisht që model driven janë data driven, ndërtohen në bazë Microsoft Dataverse, do të thënë ne nuk mund të krijojmë në një model driven app në qoftë se nuk kemi aktivizuar një Dataverse në ambientin ton, prandaj është shumë e nevojshme që paraprakisht ta kemi bërë një gjë të tillë. Dhe zakonisht kur krijohet një model driven app, fillojmë me të dhënat, pastaj përcaktojmë relacione që këto të dhëna ose tabela kanë me njëra tjetrën, proceset e biznesit në background, për shembull business process flows ose business rules, si është logjika e të dhënave me njëra tjetrën, dhe pastaj ndërtojmë aplikacionet end to end bazuar në të dhënat që kemi modeluar. Si duken pak a shumë model driven apps? Unë ua tregova në fillim të ditës kur folëm për device ordering management, për pjesën back office, se si mund duket në përgjithësi një model driven apps. Po që në varësi të kreativitetit dhe në varësi të procesit dhe në varësi të personit që e krijon atë, mund të shtojmë dhe controls ose komponentë të ndryshëm që e mbushin më tepër pamjen e përgjithshme të një model driven app, duke shfaqur të dhëna që do përdoruesi. Ne mund të krijojmë aplikacione pasi kemi përcaktuar formsa, do të thënë procesin e biznesit, ne paketojmë në mini pjesë, le të themi, se në fundit çdo aplikacion është i përbërë nga shumë kuti informacioni me cilat mund të ndërveprojmë, sikurse për shembull dhe në këtë screen, pasi ne kemi paketuar informacionet tona që duam t'ia shfaqim përdoruesit përfundimtar në forms, domethënë pasi kemi modeluar këto forms, mund t'i ruajmë dhe t'i publikojmë ato dhe t'i përfshijmë në një aplikacion model driven. Gjithashtu ne mund të ndërtojmë në mënyrë të shpejtë format që bazohen kryesisht tek tabela që ne kemi krijuar, për shembull për device ordering table që Trevi dhe Anisa krijuan, mund të krijojmë disa forma të ndryshme, nuk është thënë që mund të krijojmë vetëm një, dhe secila nga ata shfaq informacionet për cilat ne jemi të interesuar dhe në aplikacione të ndryshme model driven ne aktivizojmë forma të ndryshme që ne kemi krijuar. Mund të bashkëngjisim dhe mekanizma të tjerë në përgjithësi që ne mund të ndërtojmë në Dataverse dhe në Model Driven, në këtë botën Dataverse dhe Model Driven, si për shembull business process flows ose dhe logic në background që ka të bëjë me dhënat. Gjithashtu dhe mund të inkorporojmë komponent që mund të jenë të programuar duke përdorur Modern Web Technologies, për shembull Power Apps Component Framework ose për shembull edhe mini controls që mund të shkruhen duke përdorur PowerFX ose embedimi i Canvas Apps. Një mënyrë shumë e re, e cila tenton që të bëjë një tip merging të dy botëve, Canvas dhe Model Driven, janë Custom Pages, për cilën janë entuziasmuar shumë pro developer, sepse në fillim kur dorën Canvas Apps ishte gjithmonë ajo pyetja që hase ku do në Twitter që çfarë do bëjnë pro developers tani që mundësia për të krijuar aplikacione ju është në citizen developers. Ka patur një luftë të ftohtë në fillim midis citizen developers ose atyre që mbështesin Canvas Apps dhe atyre që ishin mësuar me mënyrën e zgjerimit të aplikacioneve duke përdorur mënyrat standarde si në Dynamics për shembull, por që gjërat u shëshuan me kalimin e kohës kur u pa që Power Platform po investon në të dyja anët. Dhe Custom Pages janë një tregues shumë i mirë për këtë, pasi në Custom Pages ne mund të përfshijmë ose kemi lirshmërinë për të krijuar dizajn njësoj sikurse në Canvas Apps, por nga ana tjetër mund të ndërveprojmë me Microsoft Dataverse SDK, ose me të dhënat në themel, në thënë me bazën të dhënave, me pjesën back-end, në mënyrë të integruar njësoj si kur se ne bëjmë kur zgjerojmë aplikacionin në Dynamics CRM.
With deprecated user interfaces, responsiveness sikur të thamë është out of the box e përfshirë, por nuk kemi shumë lirshmëri në design. Do të thënë duhet të përmbahemi pak a shumë designit të paradhënë nga Microsoft dhe në bazë të procesit që ne duam të automatizojmë, duhet të lëvizim pak a shumë, do të thënë të luajmë pak me kreativitet dhe me mundësitë e tjera që ne kemi në qofë se ne përfshim dhe pjesë e tjera të Power Platform në një model-driven app. Përsa i përket proceseve, dhe më thënë dhe manipulimit të të dhënave në background, ne pam pak business process flow që janë këto, sikur se dhe duket në slide, dhe më thënë vizualizatorët të cilët, dhe më thënë mënyra e vizualizimit të një procesi në faza, sigurisht në momentet kur na mundësohet i çka e tjilë, ku ne mund të punojmë me, me kushtet, nëse, dhe më thënë if else, tipit if else dhe if then, në qofë se plotësohet kushti, mund të hapim një dek ku përsektojmë një proces, në qofë se jo, mund të parametrizojmë një dek tjetër. Kjo ndihmon jo vetëm në mënyrën e strukturimit të të dhënave dhe në strukturimin e një procesi cili është ndarë në faza, por gjithashtu dhe kur kemi trajnime. Për shembull, është shumë më thjeshtë të trajnosh një proces kur ti e ke të ndarë në faza dhe e ke të implementuar duke përdorur një business process flow, në krahasim me kur e ke të lënë komplet të hapur dhe nuk dihet se pas ti, për shembull, ngusht 2-3 fusha, çfarë duhet të pritet next. Përveç business process flows, kemi edhe business rules, të cilat janë, është përsëri një if then, një logik if then që zbatohet në të dhëna që ne kemi, për shumë nuk e di se sa duket në këtë slide-in që kam ndarë me ju, por këtu duket logjika për shembull e business rules-it. Në përgjithësi designeri është i njëjti sikurse edhe tek business process flow, domethënë është pjesa toolbar e cila më lejon të përfshi elementë të ndryshëm gjatë manipulimit ose krijimit për shembull të kushteve ose edhe të hapave pasues që unë përcaktoj në një business rule designer. Kemi pjesën e djathtën e cila më ndihmon që unë ta ruaj për shembull një proces të krijuar, të aktivizoj ose të çaktivizoj. E rëndësishme është që mund të përpunojmë vetëm business rules që janë në gjendjen deactivate, nëse janë aktive nuk mund të përpunohen. Mund ta zbatoj këtë business rule në të gjitha formsat e një tabele të caktuar ose mund të zgjedh një formë specifike. Dhe në momentin që unë, për shembull, kam këtë pjesën e kryesore të business rules ku unë nëpërmjet drag and drop mund të përfshi komponentë të ndryshëm, në momentin që unë kam selektuar një nga komponentët, supozojmë kam selektuar condition, atëherë në anën e djathtë shikoj vetit që kanë të bëjnë me elementin e selektuar. Pamja përgjithshme gjatë ndërtimit është në pjesën qëndrore të designerit, ndërsa pika 3 tregon një pamje të plotë, domethënë big picture, sepse mund të ndodhë që mund të kemi shumë element përbërëse në business rule designer dhe nuk duam të humbasim fokusin. Për sa i përket kodit ose logjikës së përdorur për shembull në këtë rast konkretisht, është një logjik if then, domethënë ne përcaktojmë kushtin dhe çfarë duhet të ndodhë pastaj. Domethënë nëse post project start është më masë sa project end dhe project end i përmban të dhëna, flasin për entitetin ose për tabelën team project, atëherë duhet të shfaqem një mesazh gabimi që e paraqet, domethënë këtë status aktual në fushën project start. Domethënë përcaktojmë me cilat fusha po luajm, si është marrëdhënia midis dy fushave në mënyrë që ky business rule të aktivizohet dhe çfarë duhet të ndodhë. Në këtë rast duhet të shfaqet një gabim. Në rastet e tjera mund të bëjmë një fushë ose një kolon të një tabele të dukshme ose të padukshme. Domethënë janë disa një set aktivitete që ne mund të kryejmë në qoftë se ne përdorim business rules. Okej, për sa i përket sitemap designer, navigimi në Canvas app sikurse e pam bëhet duke përdorur formulën navigate. Me ato kemi komfortin, domethënë që navigojmë nga një screen në screenin tjetër në varësi të procesit që duam të implementojmë. Në një model-driven app,
Ne këto e përcaktojmë në sitemap designer, i cili është i strukturuar si kurse duket e në screenshot. Do të thënë, në pjesën e designerit që është i ngjashëm dhe me designerit që ne pam paraprakisht, ne kemi dy area ose tre më sakt. Për këtë aplikacion duket është innovation admin emerald, por për momentin e shohim vetëm zonën innovation. Dhe për zonën innovation kemi dy grupe, kemi një grup, pavarësisht se duket dy herë, i cili quhet dashboard, dhe kemi një sub area që liston të tilla të dhëna. Do të thonë në përgjithësi ne përcaktojmë area, group and sub area në këtë rregull ose në këtë renditje. Për sa i përket, kam përshtyrë të thonë të bëjmë një kurs shqipe e nesër. Për sa i përket pastaj të dhënave që mund të përcaktoj ose mund të fus në një sub area në një nën zonë, mund të lidh në mënyrë direkte për shembull tabelat që un kam përcaktuar. Një mundësi mund të ishte që këtu të lidhim direkt device orders, do të thënë tabelën që ne krijuam pak më parë. Dhe në screen shohim, do të thënë në pjesën e djathtë shohim rezultatin, pra kemi dy groups, grupi parë që është dashboards, grupi dytë është innovation, poshtë dashboards kemi dashboards dhe poshtë innovation kemi challenges, ideas dhe team projects. Dhe diku në pjesën fundore të sitemap ekziston dhe mundësia që të navigojmë në zona të ndryshme. Dhe të mund të shohim pak më vonë në sistem. Business Process Flow Designer është i ngjashëm me Business Rule Designer, por domethënë ne e pam se çfarë do të thoshte një Business Process Flow, e pam në mëngjes tek shembulli, ndërsa këtu është si mund të krijoj një të tillë, është dhe i përfshirë tek pjesa Model Driven App, domethënë mund të keni mundësinë edhe ta krijoni një, por gjithë ata që nuk kanë pasur mundësinë ta krijojnë kur kanë janë përfshirë në projekte Dynamics. Filozofia është e ngjashme, do të thënë për një business, për një step të caktuar mund të përfshi fusha të ndryshme. Cilësitë ose tiparet e së cilës fush mund t'i editoj në momentin që un kam selektuar një data step për shembull konkretisht këtu. Dhe në pjesën fundore, në anën e majtë, ne shohim të gjithë pamjen e përgjithshme të business process flow që kemi ndërtuar, sepse siç thamë më parë mund të jetë shumë më i madh se sa një proces shumë i thjeshtë. Interesante është që mund të luajmë me data steps që në fund fundit janë thjesht fusha të një tabele të caktuar, mund të luajmë me workflow që janë workflowet që vinë klasik, domethënë që vinë me në momentin që ne aktivizojmë module Dynamics CRM, nuk i shohim në momentin që ne kemi një naked power platform, do të thënë pa Dynamics thjesht e pastër me Dataverse dhe aq, por pa CRM modules dhe action steps, gjithashtu mund të lidhim dhe flow step që besoj tani nuk është më preview, por është GA. Do të thënë është generally available që mund ta përdorim dhe në production, në projekte dhe nuk është në fazën eksperimentale që nuk është akoma e përdorshme direkt në aplikacionin e klientit. Për sa i përket logjikës server side, mund të përcaktojmë dhe nga ana back end disa përllogaritje, sikurse shikohet tek tu, sikurse dhe e pam në rastin konkret në laboratorin e dytë, që mund të vendosim calculated fees, do të thonë para llogaritje që mund të llogariten në background, në rastin në slide kemi një konkatenim të fushës first name, hapësirës dhe last name për të krijuar MBM-er si një fushë që do të ruhet ose do të shfaqet në calc field. Dhe çfarë shumë interesante është që për momentin jemi pak sa të limituar, dhe më thënë me logikën që ne mund të përdorim kur përdorim calculated fields ose kur përdorim roll-up fields. Që më dhjen admin, at max, minimum, average, emerald. Çfarë vjen është konkretisht në Dataverse for Teams. Betimi e shpjegoj pak më parë që ka dhe një version të Dataverse në Microsoft Teams, i cili nuk ka nevojë për licencë, mjafton licenca që ka Microsoft Teams që vjen shumë shpesh si paketë Microsoft 365, domethënë asnjë paketë shtesë, nëse kompania ka Microsoft 365 E3 ose E5.
Dhe automatikisht kemi mundësinë që të përdorim një Dataverse Lite në aplikacionin që ne ndërtojmë direkt në Microsoft Teams. Në këtë Microsoft Dataverse ekziston mundësia që ne të përcaktojmë një logjik të tillë duke përdorur PowerFX si gjuhë programimi. Dhe sigurisht që kur përdorim këtë gjuhë programimi nuk kemi limitime në drejtim të funksioneve që ne mund të përdorim. Do të thonë mund të përdorim të gjithë listën e funksioneve që janë përcaktuar në PowerFX për të manipuluar të dhënat në back-end në Microsoft Dataverse for Teams. Di që kjo ka qenë në preview, nuk e di a është GA dhe nuk e di a është si feature eksperimentale në Dataverse. Di që ka qenë një plan për tetorin, por nuk jam e sigurt sepse nuk e kam provuar, ekziston si mundësi që të mund të përdorësh domethënë gamën e gjithë të funksioneve që ne një pjesë të cilave ne i pam tek PowerFX, por që do listohet ose do e dërgoj linkun në chat pak më vonë. Ta përdorim direkt, pa qenë të limituar në setin e funksioneve që ne përdorim ose mund të përdorim aktualisht kur ndërtojmë një calculated field ose një rollup field. Developer capabilities normalisht që ka një mbështetje shumë të lartë sepse siç e tham, model driven app mund të jetë i vetmi aplikacion krahasuar me dy të tjerët ku nuk përdoret asnjë linjë kod për ta gjeneruar, por që për ta përshtatur pastaj sipas nevojave të klientit mund të bëjë manipulime server side dhe client side. Deri para pak vitesh i kemi bërë duke përdorur JavaScript dhe C#, do të thënë pjesa klasike, por që për momentin mund të përdorim dhe TypeScript, mund të përdorim PowerFX, mund të përdorim, kemi format të ndryshme. Qofse ne për shembull duam të ndërtojmë një use case të caktuar, pamjen e një solutioni e pam dhe në demon që Bedimi tregoi pasi foli për Microsoft Dataverse, mund të paketojmë në një solution aplikacione të ndryshme, një aplikacion model driven tabela, mund të fusim në këtë solution dhe zgjerime që ne kemi bërë në procese, dhe më thëmë plugins ose dhe skripte si web resources. Dhe sigurisht që ka best practices kur punon në përgjithësi në Power Platform dhe ekziston mundësia që ne një solution të caktuar dhe më thëmë që ne kemi krijuar të mund të validojmë duke përdorur solution checker dhe duke ranuar atë në një solution të caktuar. Në mes gjithë mundësive të tjera. Do të thonë se si shikohet tek këtu është një solution e selektuar që është në analizë sistemi që mund ta editojmë, ta fshijmë, ta eksportojmë si zip, ta klonojmë, do të thonë bëjmë një kopje të saj, të tregojmë varësitë që mund të ketë me komponente të tjera në sistem, ta upgradeojmë edhe të përdorim solution checker e ngjashme sikur se stetoskopi tek aplikacioni, stetoskopi tek Power Automate e më radh. Dhe model driven apps në përgjithësi, domethënë si Microsoft Dataverse është aksesohet nëpërmjet ose bazohet tek OData Web API. Dhe Microsoft Dataverse kur bëhet domethënë shipment i Microsoft Dataverse ose më sakt mund të gjejmë dhe kanë e Microsoft Dataverse në mënyrë që të mund të manipulojmë atë në mënyrë programatike. Për sa i përket disa shembujve se si mund të duken model driven apps në momentin që ne krijojmë një data pa një ambient pune, siç ishte për shembull appi në Dell-Penja. Dhe në qoftë se ne krijojmë atë me një bazë të dhënash, kemi mundësinë që ne të përfshijmë module Dynamics CRM që normalisht vijnë në qoftë se ne jemi të licencuar siç duhet, dhe licenca është e kushtueshme. Dhe gjithashtu mund të bëjmë një checkbox check i cili thot do të marrësh dhe disa sample apps apo jo. Dhe së bashku me këto sample apps vjen dhe ky app i vizualizuar që është fundraiser donations, të më thënë kërëbim të check include sample apps and data, kemi disa aplikacione out of the box që do të provizionohen në ambientin e punës. Kjo është një pamje se si mund të duket një model driven app, do më thënë kemi dashboards dhe kemi edhe të dhënat përkatëse që bazohen në tabela të ndryshme në Microsoft Dataverse të vizualizuar në pjesën e poshtme. Nuk e di nëse kjo është një multi streaming apo single streaming, sepse kemi edhe mundësinë që të krijojmë, domethënë vizualizimet e dhënash janë
pak më komplekse se sa të vizualizosh thjesht një pie chart ose bar chart ose funnel chart, çfarë ne shohim shumë shpesh sidomos në Microsoft Dynamics for Sales. Okay, si duket për shembull një modul driven app në sistem? Navigojmë tek ky ishte modul driven app që ne shfaqëm sot në mëngjes, që është shumë i thjeshtë, do të thënë është tabela device orders dhe është edhe ajo që do ndërtoni ju sot. Kjo është një view që liston të gjitha device orders që kanë statusin aktiv, por që unë mund të vendos ose mund të përcaktoj edhe një view të re. Mund ta përcaktoj që në tetor, nga mesi tetori direkt këtu, pa e lënë, domethënë këtë zonë ku ndodhem për momentin, nëse unë them create view, hapet nga ana tjetër një faqe tjetër cila më lejon që unë të përcaktoj një view të re, domethënë përfshi të gjitha kolonat që unë jam interesuar të përfshi. Ndoshta në vend të device name të përfshi diçka tjetër, të heq disa nga kolonat që kam përfshirë më radhë. Do të ta keni si ide se ku mund të krijoni, ku mund të manipuloni views në pamjen e re të model driven apps. Dhe pam që nëse unë klikoj për shembull në një nga këto device orders, atëherë jam në detail view të një të një hyrjeje të caktuar në këtë tabelë. Në rastin konkret është ajo që ka lidhje me Acer Aspire M dhe shohim edhe këtë business process flow që e pam se si duket të një designer. Ndoshta shumë pak për të treguar se si duket pak a shumë e armja, kemi edhe një page të integruar në këtë model driven app i cili quhet Device Procurement Back Office. Që në rastin konkret liston të gjitha pajiset në këtë form tabelare ose në form tiles, do të thënë që është shumë më tepër vizualisht më tërheqëse se sa ti kesh tjerë përlistuar, si kurse e pam në rastin e device orders views. Dhe mund të programosh dhe mundësi të tjera, si për shumë mund të shfaqesh vetëm ato pajise që fushën delivered e kanë të vendosur në yes, ose fushën configured që kanë të vendosur në yes e më radhë. Gjithashtu, çfarë shumë rëndësishme është se kjo pjesë që ne shohim tani, pavarësisht se nuk duket as pak e ngjashme me model driven apps, nuk është një aplikacion në një aplikacion, por është një faqe në një aplikacion e integruar në këtë aplikacion që shumë më mirë edhe nga ana performancës edhe shumë mundësive të tjera që na jep të në drejtim të integrimit. Për shembull, që nga këtu mund të krijoj një device të range ose them plus dhe navigoj direkt tek një new device order që është e integruar në sistem. Në qoftë se unë për shembull fus të dhëna tek device name dhe i bëj save, atëherë do të fus një hyrje të re në tabelën device orders. Në përgjithësi, model driven apps janë dhe një user interface, le të themi, për të manipuluar të dhënat në bazë të procesit në një formë shumë më të thjeshtësuar se sa siç e bëm më përpara që ne shkuam tek device orders, krijuam tabelën, krijuam fushat dhe nëse shkojmë tek pjesa data mund të fusim të dhënat e tjera në këtë tabelë në një formë shumë të thjeshtë. Ndërkohë që këtu ne mund të integrojmë dhe komponente të tjera siç është në rastin konkret. Një business process flow. Duke folur pak për sample apps që gjenda në qopse ne i aktivizojmë ato, është dhe ky app që quhet Innovation Challenge, që vizualizon shumë mirë dhe pjesën e site mapit. Dhe më thëmë, pjesa area, si që folim më përpara, është kjo pjesë, kemi në këtë rast konkret, kemi tre zona. Zona Analytics, Innovation dhe Admin. Gjose unë ndroj, dhe më thëmë, zonë nga Innovation shkoj në Admin, do shvëm që do të update-ohet dhe pjesa e grupit dhe sub-area. Dhe më thënë, grupi e quhet controlling dhe sub area është approvals që në fund fundit shfaq të dhënat, liston të dhënat e tabelës approvals. Që ose është për mbrapë shtek innovation, do shohim që grupi është innovation, duko që përmban të tjela sub area. Use case-i është i till, dhe më thënë është i thjesht, një kompani ka svite të ndryshme, që pak a shumë të do kompani i ka, se do mos në qofë se do të qëndroj business relevant dhe do të qëndroj dhe relevante në këtë fazë ose në këtë moment aktual që të zhvillimi shumë, me hava shumë të mdhenjë
drejt digitalizimit të shumë proceseve dhe zhvillimit teknologjik. Dhe kjo kompani ka të tilla challenges, do të thënë të tilla sfida, që normalisht këto janë të para përcaktuara, por që ne kemi mundësinë dhe të vendosim ose të vusim sfida të reja. Smart manufacturing, connected operations, 3D printing e merall. Në qoftë se në përgjithësi, do të thënë punojnë si ka mundësinë edhe të listoj ide të ndryshme, përmirësime në fusha të ndryshme dhe pastaj të lidh këto ide me këto sfida që ne listuam parapakisht. Në pjesën team projects listohen projekte të ndryshme në skuadër dhe gjendja e tyre aktuale, dhe më thënë sa taske kanë, si është statusi aktual, si është performanca e skeduluar, kush është oneri e më radhë, dhe kemi një seksion tjetër që paraqet produktet. Qëse më shkoj tek challenges, shohim që viewsi aktual që është vizualizuar është active challenges, dhe më thënë të gjitha sfidat që kanë statusin aktiv. Por që mund të ndryshoj duke ndryshuar dhe më thënë views nga active në inactive. Por besoj të tjetë bosh, sepse nuk besoj se kanë të një inactive challenge. Dhe në qëse unë e hap njërë nga këta challenge, kjo është të pamja e një forms që lidhet me tabelën challenge. Shohim që ka komponentë të ndryshëm, dhe shohim që kemi dy tabs që mund t'i përfshijmë dy ose më shumë në një formë të caktuar, kemi details dhe time frame. Dhe na shërbejnë për të strukturuar informacione që janë të lidhura me njëra tjetrën. Dhe në këtë pjesën e parë, domethënë details, shohim që kemi tre seksione të ndryshme të ndara në tre kolona. Mund të ta modelojmë të gjithën në një seksion, një kolonësh ose dy kolonësh. Domethënë këto janë mundësitë e manovrimit të një model driven app përsa i përket dizajnit të user interface-it. Dhe i grupojmë normalisht të informacionet sipas përshtatshmërisë me njëri tjetrin. Shohim që kemi një seksion që ka të bëjë me ideas, contributed ideas, dhe kjo është mënyra si ne lidhim idet me challenge me sfidat. Mund të vendosim, mund të krijojmë ide të reja ose mund të shtojmë ide që ekzistojnë në sistem nëse ne klikojmë në Add Existing Idea. Ndërsa për sa i përket timeframe-it ka një timeline të përgjithshëm ku normalisht listohen aktivitetet të ndryshme, do të thonë nëse një email është dërguar që ka të bëjë me këtë sfidën e hapur ose nëse është krijuar një takim, një event ose një aktivitet, të gjitha këto do të figurojnë në këtë pjesë të timeline-it. Dhe disa fushat të tjera që janë grupuar së bashku. Shohim që kemi dhe Challenge Management Business Process Flow, i cili ka një fazë për sa kohë do jetë aktiv. Shohim ku ndodhem konkretisht për këtë sfidë, do të thonë kemi kaluar fazën fillestare të setupit me të tilla fusha që janë të plotësuara dhe jemi aktualisht në këtë fazë. Do të thonë dhe vizualizimi ose mënyra se si shfaqet kjo në user interface më tregon ose më mbështet të di se ku ndodhemi aktualisht për këtë sfidë. Dhe normalisht ka dhe faza të tjera që mund t'i shikoj para se t'i arrij këtë fazë. Do të thotë kështu mund të ndërtohet një model driven app në përgjithësi, për shembull mund të hap një ide të caktuar, të shohim se si është ndërtuar nëse ka për shembull element ose komponent që janë pak më interesant. Shohim dhe të tillë komponent që na shërbejnë për të dhe mendimin tonë ose për të votuar për një ide të caktuar. Këto controls nuk është se janë out of the box aty, por që gjatë ndërtimit të një formës si mund t'i përfshim. Dhe më thënë, ka njësa controls që mund t'i përfshim, por në momentin që ne nuk i gjem ato controls që na duen, mund t'i ndërtojmë vetë duke përdorur Power Apps Component Frameworks, që është mënyra programatike e krijimit të këtyre kontrolleve ose dhe mund të bëjmë një krijojmë një mini komponent në Canvas app dhe ta integrojmë në model driven app. Si duket ky aplikacion nëse unë hap në edit mode, navigoj tek ambienti ku ky aplikacion ndodhet. Dhe në qëmë se shkoj të apps dhe kërkoj vetëm për ato që janë të tipit model driven innovation challenge mund të hap në edit
Dhe kjo pamje që ne shohim është shumë e re, do të thonë nuk është se ka ekzistuar prej muajsh, por është dhe në proponime sipër në mënyrë që të mund të përfshijë të gjitha mundësitë që ne kemi nëse ne shkojmë në switch to classic, do të thonë tek mënyra më parshme se si ne mund të ndryshonim dhe mund të programonim të model driven app. Dhe ka disa pjesë që janë të rëndësishme përveç pjesës toolbarit. Do të thënë është pjesa ku ne shohim të gjitha tabelat që janë të përfshira në të qasje e nërën qashtë, Georgi. Të gjitha tabelat që janë të përfshira në këtë use case, si kur të shohim dhe këtu, dhe për një tabel të caktuar, në mund shohim formsin ose viewsin, do të thënë form se si duket, pamje në detaje, se si është të strukturuar, ose views që liston accountet që zakonisht janë firmat ose kompanit, emrat e kompanive. Dhe shohim se cilat accountet, se cilat views janë të aktivizuara për këtë account dhe shohim në anën e djathtë. Do të thonë mund të shfaqim të gjitha accountet aktive, inaktive, të gjitha accountet në përgjithësi, ose dhe këtë view që është një custom view, influence deals that we won. Do të thonë vetëm dealsa që janë fituar që kanë status 1. Ndërkohë që sitemap designer ose navigation bar shikohet direkt këtu dhe nga këtu mund ta manipulojmë shumë më e thjeshtë sa do të krahasuar me çfarë ne mund të bënim në përgjithësi me mënyrën e disa muajve më parë dhe çfarë shumë e rëndësishme është që ne kemi direkt një pamje preview, dhe më thënë se si mund të duket kjo model driven app. Para se ne ta publikojmë dhe të klikojmë në play, mund të shohim konkretisht se çfarë, se si duket. Ndoshta për ata që nuk kanë fare lidhje me Dynamics CRM mund të duket shumë informacion, por nuk është e vështirë. Dhe një model driven app për mendimin tim është më thjesht, paktën në faza fillestare dhe faza gjenerimit, shumë më thjesht se sa një canvas app ku mund bëhet shumë shpejt, shumë kompleks, në qofë se nuk, do të thënë, humbet fokusin dhe nuk e kupton se si duhet të ndërtosh logikën në mëral. Dërsa këtu modelon dënat dhe në bazë të dënave pakan shumë modelon dhe si do t'i paraqesësh ato dhe në bazë të mbështetjes që të ofron Microsoft Dataverse, por dhe komponentet e ndryshme, për shumë në rrasin konkret të Model Driven App Designer, mund të ndërtosh një aplikacion në fare pak minuta.